shenjtori i ditës. Më 23 të këtij muaji festojmë kujtimin e shenjtorëve i rrotëshmuarit Klimit dhe Agathajelit, peshkop në Agira tasi së vogël, të cilët vdiqën para vitit 305. Kujtimin atiton oshënar Evsevio, igumen në manastirin në oshënarit Amianos, në Antiokinë e Siris, në shekullin e 4. Kujtimin oshënarit Majuman nga Siria në shekullin e 4. Kujtimin oshënarit Salamani Shkretëtirës nga Mesopotamia në shekullin e 4. Kujtimin e shendit Pavlino Mëshiruesit peshkop në Nolat Italis në vitet 409-413 dhe kujtimin oshënarit Genadios i burgosur për Krishtin në shkretëtiren e Rusis, i cili vdiq me paqe në vitin 1565. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Klementi. Shën Klementi ishte nga Azia e Vogël, a jetoi gjatë periudhës së shumë perandorëve antikrisht, që nga Valeriani viti 253 deri tek Diokleciani dhe Maximiani. Baba i tij, i cili ishte pagan, vdiq kur Klementi ishte ende i vogël. Me dëkuimin e tij, u mor nëna e tij Sofia, e cila ishte një grua e krishterë shumë besimtare. Megjithse ishte akoma fëmijë, a i kishte muhuar çdo dëshirë njerëzore dhe jetonte si kur të ishte një murg. Pas vdekjes së nënës së tij, për të u kujdes një grua besimtare e cila nuk ishte fëmijë. Emri i saj ishte Sofia. Kjo që u bë sipas ekonomisë së Perëndis, sepse Sofia ishte një kristiane e ditur. Ajo lutej ditë e natë dhe i mësonte Klementit frikën e Perëndis. Një nga virtytet e para që shfaqi Klementi ishte përdëllimi. Një herë, kur në vend të ra një zi e madhe, Klementi merrte fëmijë, të cilët ishin të varfër dhe jetim, dhe i vishte i jepte për të ngrënë. Por, e rëndësishme ishte se u mësonte me sa mundej besimin e krishterë. Njën nga virtytet e tjera të tij që kishte ishte dhe përmbajtja. Nuk hante asnjë mish, kishte si shembull të tre djemtë shenjtë, të cilët me kreshmë mundën flakët dhe nuk u doqën. Duke vlerësuar kështu virtytet e tij, e i rotonisën prift dhe pas 2 vitesh, episkop në moshën 20 vjeçare. Por mosha e shpirtit të tij e kalonte me çurin dhe urtësinë e jerondëve. Kujdesej si atë për të varfrit, jetimët, të vuajturit, ngushëllonte gjithashtu të sëmurët dhe i forconte në besim. Kujdes të veçantë i kushtonte për kujdesjes për fëmijët e braktisur, katekizmit dhe pagëzimit të tyre. Në atë periudhë doli urdhri për të dënuar dhe masakruar pa mëshirë të krishterët. Mëkot, Bikario, sundimtari i Galatis, duke parë dhe moshën e re të shendit, u përpoq ta bënte për vete, duke i premtuar ndere dhe shumë tituj. Por shenti, duke buzëqeshur, i tha: "Ne të krishterët, dhurata tuaja i konsiderojmë të dëmshme dhe nderimet tuaja çnderim të madh. Të sharat dhe mundimet tuaja na shkaktojnë gëzim dhe shumë kënaqësi. Unë i lutem Perëndis në mënyrë që të sakrifikohen për të, ashtu si u sakrifikua ai në kryq për mua." Atëherë tirani hoqi maskën e mirësisë, tregoi të gjithë egërsinë që kishte brenda tij dhe kështu urdhëroi ta varin në dru dhe t'i çirrnin mishrat. Pamja ishte pra shumë e tmerrshme dhe tepër shqinjërsore. Por shenjtori nuk nxori asnjë fjalë dhe nuk kërkoi fare. E duronte martirizimin dhe dhimbjet, duke falendëruar Perëndin. Tirani, duke admiruar durimin e shenjtit, thoshte: "Ushtar të tillë duhet të kenë perandorët, ushtar që nuk friksohen nga rreziqet, por luftojnë me burrëri. Vetë se unë, thaj, do të dërgoj tek perandori, sepse vetëm ai ka përvojë dhe mund të bindë Klementit të mohoj besimin e tij." Perandori i ofroi atij gjërat më të bukura që kishte në pallatin mbretëror, përndryshe do ta torturonte akoma më shumë dhe më keq. Por shenjti ju përgjigj:
Në qoftë se këto gjëra toksore të duken kaq të çmuara dhe të ndritshme, sa më të ndritshme janë ato qelloret. Të mirat qelore janë të papritshme dhe të pavdekshme si kundër krijuesi, i të gjithë krijesës është i pavdekshëm. Tirani u zemrua dhe urdhëroi ta lithin në një rrotë dhe ta rrotullonin atë me shpejtësi. Ndërsa mishat i qireshin dhe kockat i thyeshin, Shenjti lutej dhe thoshte: Eja dhe ndihmom, o Zot, lehtësoj dhimbjet e mia. Atëherë, rrota ndaloi, zinxhirët u zgjidhën, duart e ushtarëve u thanë dhe nuk mund të lëvisnin më. Shumë prej tyre që shikonin këtë mrekulli u ndriçuan në shpirt dhe thirrën: I madh është Perëndia e të krishterëve. Tirani u egërsua më tepër dhe urdhëroi ta torturonin akoma më shumë dhe më pas ta burgosnin. Të gjithë ata që besuan shkuan në burg dhe kërkuan të pagëzohen prej tij. Shenjti pa besimin e tyre të madh dhe i pagëzoi që të gjithë. Pasi mësoi gjithashtu këtë, mbreti urdhëroi t'i bëheshin tortura më të frikshme. Por Shenjti duroi duke falënderuar Perëndin. Natën i vinte angjëlli i Zotit dhe e shëronte. Në këtë mënyrë, duroi Shenjti i lidhur në burg dhe i torturuar miqësorisht çdo ditë derisa kaluan 28 vjet nga koha që filluan torturat e tij derisa i prenë kokën. Akata Angjeli ishte nga Roma, ku ai u bë krishter nga Shën Klementi, të cilin e pasoi deri në fund. Mori pjesë në peripecitë dhe torturat e tij. I duroi të gjitha torturat me guxim derisa i prenë edhe këtij kokën. Shenjtori i ditës.